Nduket që dashim tha që ka të njëjtën fuqi që me qenë kryetari i PDK-s këtë jetën. A mendoni apo a e dini kush do të jetë zavenc i Hashim Thaçit në PDK, nëse tash unë po fol, u lloj narujt. Me skov dal pigojës ta me nuk pian illi, po nëse pa i Hashim Thaçit delen në DK. Unë më fol për të kalurën, për të ardhmen, parashikimet më mirë do t'i lënë zhvillime, po për të kalurën mund të them që në një kohë për këtë vend në zhvillime që ka kalu këtë vend Hashim Thaçi ka qenë pazëvendësueshëm në të këtë procesin politiko-ushtarak që ka ndodhur në Kosovë. Unë jam nga një njerëzit e tij të afërt që kemi kaluar edhe periudhën e luftës edhe pas luftës dhe me plot bindje e tham edhe po të kisha mundësi mi shpalodhë gjitha ato kujtime që ne kemi pasur në takimet sidomos me komunitetin ndërkombëtar. Luftës edhe pas luftës do të vizatoj qartë piktura e ato që tham unë se ka qenë i pazëvendësueshëm në periudhën e caktuar. Besoj që në politikën kosovare nuk ka një ende nuk ka një politikan i cili është në politikan i këtij kalibri bile bile në trojë shqiptare i cili është tash i përgatitur i gatshëm për negociata me komunitetin ndërkombëtar. Duke u falëndëruar ti sensi ti për të pasur një komunikim tillë dhe një pozicion tillë të negociatave, si më thonë, një karakteristikë të veçantë, shumë gjëra e kemi fituar gjatë luftës dhe pas luftës. Bashk, gjithë bashk. Po, është vërtet gjithë bashk, po megjithatë po them për seri, është një negociator i cili në politikën shqiptare nuk ka pasur kalorë. Për të parë kemi një negociator të fortë i cili di çka don dhe nxjerr në fund atë që e don. Qoftë është negociator i fortë. Edhe ka nxjerr nëpër tavolina, do të thonë në tavolinat e bisedimeve ku ka qenë fati i Kosovës, ka nxjerr gjithmonë atë që është në interesin e Kosovës. Unë nuk po them se s'ka të tjerë të cilët e kanë mbështetur dhe është rezultati punëve, po besoj që nuk ka qenë i pazëvendësueshëm në rolin e një udhëheci negociata, se kur ulesh në tavolinë negociatave, ju mund të jeni edhe 1000 mrapa, po varet nga kryesuesi juaj negociata si udhëheq ato negociata dhe si nxjerr. Përse po them, është njëri i cili është futur negociata dhe në fund ka nxjerr rezultate për vendin e tij në gjitha negociatat që ka pasur, po flas për tema kryesore të ndihshme të veçanta. A ndërsa për të ardhmen, normalisht në gjithë jemi zëvendësueshëm. Ne jemi të ardhmen gjithë zëvendësueshëm, po mendoj që tani për tani nuk kanë koha për zëvendësime. Tani është koha që ta mbështesim fuqishëm kryeministin e vendit, i cili është njëri më i votuar në këtë vend, i cili është duke orientuar drejt politikën e vendit, dhe është interesi i qytetarëve tonë, është interesi i Kosovës të kemi një sistem politik stabil, një udhëheqje stabile, e cila merr përgjegjësinë. Merr përgjegjësinë për çdo vendim që merr dhe për udhëheqjen e vendit. Dhe derisa është në këtë frymë, derisa është në këtë udhëheqje, nuk ka nevojë të kemi zëvendësime, por sigurisht edhe ai s'ka nevojë nga një parti më e madhe me shku në partinë 2, 3, 4. Jam shumë i bindur. Po dhe ne nuk kemi nevojë për derisa kemi një kryeminist i tillë udhëheq, normalisht nuk ka nevojë të ketë zëvendësime brenda më vetë, as brenda partisë, po as në qeveri. Pa foli për Zëtë Ministrë, jam të folë për historisë, se shakon po, asë një partisë nuk i ka zgatë forever, kështu. Absolut, shëqyë që nuk i zgatë. Do të vjen i kohë kur do të thotë edhe PDK-ja, në ashtë ajo që tash po pak ma vonë, PDK-ja do të bashkohet me LDK-ja me diska tjetë edhe mi bo një parti matë fortë. Ti mirë thonë, ne nuk muna me thonë kur, këtu në Kosovë gjitha që është të mundë, që ka mësë më ndohë. Pasi të thëtë që kryeministrë është negociator i fortë të antrojezë, sigurisht edhe në komë. Që fësën të bo negociata dhe në komë. Po, negocien mirë. Pse s'mumet me negociu me atë personi cili ka qenë kunder negociatave? Me Albin Kurtin? Jo, për kunda e zirë, kryeministri është i hapër, mendoj, po, unë fola për negociata me aty ku flitë për qështë në Kosovës, aty ku vendose për qështë në Kosovës, që ka ndohet kalurën, ndërsa dialogo me shëshinë civile, dialogo me grupacionit politike, dialogo me gjitha ta njerë që janë të interesuar për fatën e vendit, jam shumë i bindur që dyrët e kryeministit janë të hapur. E të kryeparlamentarit? Pa dyshim, kryeparlamentari. Besoj që kryeparlamentari është kështu 24 orë ndihmë qytetarëve. Është edhe sonte te na. Jakub Kasniqi.
Fatmir, shë ke orë mërë para mi e si unës? Ku shë ka dhonë qilë, si në valonë? Që shë mërë para mi e si unës, që musë më dollë gjumë si kesh me folë bajromin promë. Fatmir, a i ti? Valonë, e kam një problem, bre? Qëfar problemi? Me kam një problem, se na vina në seons, e rina në seons, e ndezim seons. Ja e na mësu me bo kuvend, na duj me amandament, na duj me bo amandament. Na duj me bo ligje të Kosovës. Qëfar problemin, tha? Po, i shkon të i ro që jeli për mi kokë, i ro vena Stefës. Kure ka kuptu që jem parti për të kristë të Kosovës. Pse, që ka koro vena me ty, kërë parlamentar? Po, që ka koro vena me mua, ka se këtë kongë në lëkum lëkumim, ma ka kushtu mua. Po, edhe këto burë të martuar unë të dashurova, edhe këto ma ka kushtu mua. Rasishtu zate të ministrin e ti. Edhe nëjë shunë që që bakshisht të Kosovës, eurë të Kosovës, nëjë se dalë shmi, ku një ditë për më thirë, tha, o lëkum lëkumim kuj, tha, që në seonës të Kosovës. Tha, unë e mire, tha, të kam besu, tha, ti kem pas me më trathu, në seonës. Tha, shpo valonë, këm kalzu që e kam një partit të Kosovës. Tha, jo, tha, po, tha, ti nuk këm kalzu, tha, se, o mbi, të në më thonë që e të të malkuë, shastë ka bon, shastë ka shon, tha, që atere këm kuptu që ki partit të Kosovës. Tha, shumë falë, rëvejnë, lo, që kem, po, nuk këm Nuk më kanë zhu që i kam parti, edhe më shumë banë pëtire në seonës aty së në spelot, tulli Ramush Haradini spelot me banë pëtire për të lotë ju. E Ramush, më abetet për joshtë, në loqë, që u që Fatmiri. Fatmir, ullë, Fatmir. Jo, e tha, unë shpët bëj pëtire, tha, po veç për kam që me tregu, tha, që më ka thije, tha, prom një trupruje në telefon, tha, dua kreo parlamentarin, shpët ma bishë. Tha, shumë rëvejnë loqë ke Jo, e tha, po kjo dashni, tha, më kushtoj shtrejt. Tha, shmë falu, që kemë, po sot u ka bon të apaguj, së problem. Jo, e tha, së pëtu më apagu, tha, po mënësisht, tha, më më kalzu, tha, me kojë martum. Tha, shvalu, o jam i martum me PDK-n të Kosovës, nuk kam shka me të bon. Tha, ta, shta, po viju në të kalzoj. Tha, ki më martum me mu, a me Shqiprin. Tha, shme Shqiprin, o i rëvenu nuk martone se kam Kosovën të Kosovës, më falu, që kemë, tung, tung. Kërë parlamentari, këtarë si të zërë rëvena këtu që ja ki kje Shqipnin. Komë në zërë rëvena këtu? Po ne kam trupruen. E në kërë shkojnë se onë që kom i kalzuhe Fatmirit edhe kreve që une me rëvena Stefën nuk kam kur gjon. E ma kam prish punën, so këtu me pranu edhe rëvena Stefa Kosovën si shtetë pavore dhe sovranë. A kup, hajda se onë jam sigurim të të rujtë këtu, hajda më së tëtë. Që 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 Fatmir, Fatmir ullo, hajtë si kur do Rrugë të reja 12 mija që i përmendet jenë me nga 6 troka dhe që ashtu keni përmtu në fushat që do t'i keni nga 6 troka se cila rrugë. A me si kanë parapuj këto 6 troka 6 pikave, ka i pik për trokë. Nuk besaj, rrugë të banë për më tepër për orientime ka do të shkon vendi, për 6 pikë që jo është, ma ta shedim gjithë. 6 pikë që jo është diqka që... Për qaj 6 pikë që dika u orë, në përdo rrugë u orë? Jo, orë ndo rrugë, po... Si janë rrugë të unë? Në rrugë të mija jo. Po më duke që shka në orë dhe kanë u këthynë. U këthynë, a? Po. Sigurët? Pse universitetet private, studentat e ri, cilët kanë pas shef me studiu në për universitetet private si vjetu në ndaljen, nërson të njëtën kohë rrugët jënë ka shtroën. A do me thonë kjo që rinin me lon pa shkollë, jini të punu në që drejtim rinin me lon pa shkollë, e rrugët e qenë e hatë batë që në Zvicër, Gjermani, këtë mëni. Ja, mendoj që po ndërtojmë diçka për gjithë mërën se mund të ashuje, për ku e të gjatë. Ta që jemi fut në një konsolidim për gjithë shumë të shtetit tonë dhe ne duhet ndërtojmë diçka për kohë të gjatë, diçka që do t'i konkuroj të reku, diçka që do t'i e perspektiv t'i vendit, edhe shkollimi, edhe rrugë dhe kanë këtë frim. Të ndërtojmë diçka që... Qëndrushme. Qëndrushme që vendin tonë, këtë rasë Kosovën, do t'a bëjnë konkurent për rajonin edhe me gjërë.
Normalisht, ne rrugët, unë për i prinje në verin kuptimin e ndërtimit të rrugëve, që ai pasaj në universitetet militë, rajonit të Kosovë, Shqipëri, në vendet tjera të cilat do të ndërtojnë komunikim, jo për me shku së djemë të vajzat tona, po për kundrazi, të tjerët marë në Kosovë. Po, të tjerët për marë, për sjasht, me të më thonë, dy autostrada e mje. Po pse, këtë katunët i një të i bo me rrugë? Asfalt, thatë, keni shtru ma shumë në për rrugë lokale, rajonale? Është vërtet, kemi shtru, po jo dini që për vitet të era këtu në Kosovë, ka qenë një, mos tham kritik, po ka qenë një shqetësim i emigrimit të pakontroluar të njerëzve nga fshatrat në qytete, për faktin që njerëzit normalisht se cila familje, se cila prind ka dëshirë që t'i afrohet vendi ku mund t'i e perspektivë mjës ti, mungesa infrastrukturës rrugore, mungesa kushtëve ekonomike, mungesa jeta e vështirë në fshata ka detyruar shumë njerëz të emigrojnë në qendrat e tyre komunale.